Ministri i Mbrojtjes Ermal Nufi nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale ka dhënë lajmin e mirë se falëndërhyrjes së forcave të armatosura dhe pilotëve të forcave ajrore, zjarret në Delvin dhe Finish janë vendosur nën kontroll. Ai theksoi se 3 helikopterë kanë vepruar njëkohësisht dhe kanë izoluar flakët duke bërë të mundur shuarjen e tyre dhe situata u vënë nën kontroll. Nufi shprehu mirënjohjen e tij për të gjithë efektivët, pilotët, zjarrfiksi dhe pjesëtarët e forcave të armatosura, duke vlerësuar profesionalizmin, guximin dhe përkushtimin e tyre në vijën e parë të operacionit për shuarjen e zjarreve. Punë e jashtëzakonshme e pilotëve të forcave ajrore me ndërhyrjen e 3 helikopterëve njëkohësisht dhe të gjithë efektivëve të angazhuar në izolimin dhe shuarjen e zjarrit në territorin e bashkive Delvin dhe Finish. Në koordinimin e agjencive kombëtare të mbrojtjes civile dhe punës së palodhur të forcave të armatosura, si dhe bashkërendimit të strukturave vendore dhe qendrore, situata është vënë nën kontroll. Çdo ndërhyrje, çdo fluturim, çdo minutë ka një mision: të mbrojmë jetën, banesat dhe natyrën. Mirënjohje dhe respekt për çdo efektiv, pilot, zjarrfikës dhe pjesëtar të forcave të armatosura që me profesionalizëm, guxim dhe përkushtim ishin dhe vazhdojnë të jenë në vijën e parë të këtij operacioni, shkruan ministri.